Dita parë që kena dalë me pi kafe, që u kanë normal, normal, a din, E ku the qatë ditë? Kam, Në Kaliforni, a kishe shku për hatër të nusës? Për hatër të nusës unë e kisha qu, po, unë e kisha thonë, a pe rritëm thmit këtu, Po, tipik amerikan. A po të këna? Ama Seriozisht. Gjak, këtë komplet gjak shqiptari, që Po të e ta kam zemrën. tatuazhin e kam që të FBA, FBA, Full Blooded Albanian. Kosova Infos. Po? Okej. Jena pi Kosova Infos, ju jeni? Unë jam Sabiti, prej Amerikës, prej Kalifornisë. E Amerikës. Po. Sabit, sa vjeçar je? Unë jam 31. 31. Më fal. Po, 31. Që so si e ka në Kosovë? Unë me të ka dy drejt, kam marrë këthë me jetu. Që je kthy? Po, jam kthy që 3 vjet jam kthy këthë me jetu. Okej. Qysh po duket? Mu po më duket shumë mirë. Çdo vit është të shku ma mirë Kosova, të përparu ma mirë. Albinin e du shumë, më duket Albini është botë shumë ma mirë për venin. Okej. Po, që atë ishta me thonë, po, 3 vjet jam këto. A ke gjetë nuse? Po, që ato, desha me thonë, shkurt e shkurt, kam marrë këto e kam bo njet mos me martu me t'jashtit. Edhe, Bravo. Po, kam marrë këto me martu me shqiptar. Edhe, mas një 6 muaj e kam taku një femër, një vajzë, edhe tash jena të bashkëtu që 2 vjet. Okej. Që Që 2 vjet jeni të po, bashkëtu. Po, që 2 vjet. Kur kim plan me banu dasman? Dasmën, kismet, fijesën kena me bo që të verë, po dasmën deri sa ti bo edhe do pare, a din, Edhe me çka po punon këto? Unë këtu për moment jam të punu, kam punu në call center, Okej. edhe, a din, për moment jam të punu, po kam shansa me punu për shtëpisë, edhe jam të këshyrë me hi në qatë punë, po baba jam më konë, baba jam Xhevat Saiti ka ndru jetë, edhe baba jam më konë biznesmen edhe kam mirë në Kaliforni me, do me thonë, me restorant, bar, edhe do me thonë, elhamdulillah, na kalon mirë, qështë, po, faleminderit. Nëse nusja jote thot për me shku në Amerikë, në Kaliforni, a kishe shku për hatër të nusës? Për hatër të nusës unë e kisha qu, po, unë e kisha thonë, a pe rritëm thmit këthë, Ta e rritëm thmit këthë pak, apo më kupton se kultura është ma mirë këthë. A pi hek syzat biç pak? Po, e heki syzat, po. Po, tipik amerikan. A po të këna? Ama Seriozisht. gjak, këtë komplet gjak shqiptari, që Po të e ta kam zemrën. tatuazhin e kam që të FBA, FBA, Full Blooded Albanian.